Projekti Marubi, një model bashkëpunimi për promovimin e turizmit ndërmjet Shkodrës dhe Ulqinit, programi i bashkëpunimit ndërkufitar Shqipëri-Malizi i financuar nga Bashkimi Evropian, synon ndër të tjera pasurimin e fototekës Marubi. Nëse në albumin tuaj familjar keni fotografi të Marubit, ndajini ato me ne. Fotografia juaj pasi të digitalizohet nga ne, kthehet përsëri tek ju. Në emër të së shkuarës, kontribut për të ardhmen. Fshi pluhurin. Sill fotografinë tënde.